Do të me të qeni ce kun kodi i veshës aty, me të ardhë qysh me pantol të shkur, dikush kur e thirti. Edhe e nëran me ardhë, do me thonë, si mësafer, kur e organizon festen. A, me thonë drejten, të faqe për ndërprejnë, asë jemi kun, asë një vëtumë, që sot kam u botë ceremonia, dhe kam më shpërnë do me dolet, në ketë festen e kemi pregatit për gjërën tjetër. Edhe kemi bua person, në kanë tregu 20 minuta, para se me mbaru ndeshja. Edhe këto, edhe unë e shfaqi shqetsimin për gjdo vjetë.